Rritja e pandalshme e çmimeve për gjatë gjithë vitit duket se ka detyruar qeverinë që të ketë sërish në fokus pensionistët, një ndër kategoritë më të varfra në vend. Ministria e Financave është duke punuar që të ketë një indeksim të pensioneve që do të nisë efektet nga muaji tetor. Edhe pse nuk dha detaje, kryeministri Edi Rama tha se lajmi mirë do të vijë shumë shpejt për të moshuarit. Në këtë fazë kritike ku ka kaq shumë vështirësi dhe ku janë ndërthurur dhe inflacioni dhe kriza energjetike kështu me radhë, ne vazhdojmë të mbështesim edhe kështu që rrogat do vazhdojnë të rriten. Për mjekët, për infermierët, për gjithë ata që punojnë në sistemin shëndetësor, për mësuesit, dhe shpresoj që së shpejti do të kemi një lajm të mirë edhe për pensionistët, të cilët do t'ju jemi gjithë jetën në borxh pavarësisht se çfarë ne mund të bëjmë, sepse asnjëherë s'do arrijmë të bëjmë dot asgjë që e shlyen borxhin që kemi ndaj tyre. Paralelisht parashikohet bëhet efektive dhe paketa numër 2 e rezistencës sociale, sipas të cilës për 3 muaj rresht çdo pensionist që merr nën ose sa gjysma e pagës minimale, si dhe kryefamiliarët apo invalidët, do të marrin 3000 lekë për çdo muaj. Një shumë kjo që vjen si pasoj e rritjes e çmimeve për të gjitha mallrat dhe shërbimet. Kjo është hera e parë që qeveria indekson pensione 2 herë brënda vitit. Në prill, indeksimi ishte 3.3% si një mesatare inflacioni deri në muajt e parë të vitit, por tek sa inflacioni ka shënuar vetëm rritje edhe për gjatë muajve të verës, betet për të parë se sa do tjetë indeksimi i radhës.